Kafshët e ndacake dhe transportimi i tyre nga një qytet në tjetrin është kthyer në një problem edhe për qytetarët e Elbasanit. Bashkia e Elbasanit ka marrë masat që të mbrojë qenë të rrugës për mbi të gjitha të mbrojë shëndetin e qytetarëve. Është ngritur tashmë qendra për sterilizimin, vaksinimin dhe kujdesin e qenëve e ndacak. Një grup pune i kryesuar nga veterinerët e bashkisë bën të mundur kapjen e qenëve të rrugës dhe më pas vaksinimin dhe sterilizimin e tyre. Bashkia e Elbasanit për qenë të rrugëve ka krijuar një ekip, ka hapur dhe një qendër për kapjen dhe sterilizimin edhe matrikulimin e qenëve. I kapim ata qenët, i sterilizojmë, i matrikulojmë edhe i lëshojmë pasaj. Kjo është rruga që ndjekim një të tani. E presim që të hapet e i fond të ashi për grumullimin edhe mbajtën e një streje që ti mbajmë në stret, ju ushqejmë të sa mund të mbajmë. Qendra e ngritur do të shërbej edhe si qendër për strehimin e kafshëve e ndacake e cila në bashkëpunim edhe me shoqatat për mbrojtje në kafshëve, do të bëjë të mundur kujdesin dhe tyre. Bashkia Elbasanit gjithashtu bën thirrje qytetarve të adoptojnë një qen rruge, i cili do të jetë i pajisur me kartel shëndetësore nga specialistët e veterinarisë. Të gjithë së bashku mund të ndihmojmë dhe të shpëtojmë kafshët e rrugës.